Ti dashit të kenë një shkollë tjetër për qeverinë e Republikës së Kosovës, sepse ato u cekën të gjitha ato tema që ne jemi marrë në kuvend, ato interpelanca që kemi bërë ato seansa. Përsa sa i përket pavarësimin ndaj gjyqësorit, ju e dini që vetë kryeministri Kurti për hirt pa një kryeministër del dhe fol në kuvend, ku thot nuk do të zgjidhet ai prokuror se nuk do ta lën, nuk do ta lën presidenti ja unë dhe kryeparlamentari. Ajo ka qenë shqetësuese dhe gjithashtu domethënë për pavarësimin ndaj gjyqësorit është edhe deri më tash që qeveri 7 herë ka shkel kushtetutën e Republikës së Kosovës, kanë thënë ligje antikushtetuese dhe gjithashtu i kanë etiketuar gjyqësorë të ndryshëm, gjyqtarë të ndryshëm lidhje me punët e tyre pse këtyn si kanë venu, si kanë konvenu kur ata kanë marrë vendime tjera. Gjithashtu mas shqetësuesia që ka qeveri ka ardhur me atë parun në pushtet, është krimi dhe korrupsioni, ju e pa që domethënë mbetet shqetësuese korrupsionin qeveritar, kur ju e dini që në këtë qeveria janë pasbër avokat ambasadorit Martin Berishaj, Vidvan Muaremit dhe drejtorit të Kekut, më thanë antarë të Vilevizje Zetë Bendose në Agip Krasnishit. Gjithashtu ju e pat edhe skandalin e radhës të Ministrisë e Ambientit Mili Burnalir, në faljen e borgjeve ndaj ambalazhuzve të ujit, ku është një shqetësim të i rëndë dhe dita ditës do daljen edhe materialet tjera që kanë të bëjnë me atë skandal. Gjithashtu shqetësu se mbetet edhe liria e medias, ku ju e dini që Ministria ka të fillu me mbyllë njërin nga televizionet tona këtu në Kosovë, dhe gjithashtu pa të nëbëa presion ndaj gjyqtarëve për me bëa këtë akuzë ndaj analisit të njërë Lirim Mehmetaj. Dhe gjitha këto mbetën shumë shqetësuese, mikrobate dhe shqetësime tjera, po për mua këto trija kanë qenë kryesore, si të mos ajo, dhe më thanë korupcioni qeveritarë. Në gjithë leximit të këti raporti, keni pas se është shpërbaqë realitetin në Kosovë? Po. Më thonë ku ju e dini, nëse neve ende në arenë ndërkombëtare, na përfaqëson një njeri si Martin Berishaj, çka presim lutje? Çfarë korrupsioni do të më pas tjetër? Mm-hmm. Kur ne i falim një bërgj për 3 milion euro, me të mbulojmë atë bërgj me 13.000 euro, çka ka tjetër ato? Kur bën të ndjerat një burimor nga një person, dhe më thonë i thirë dosat e vetëves edhe ju jep të ndjerat një burimor, 781 të ndjera ju mba krejtë, më thonë, gjatë mandatit të tyre. Dhe ata ka ndohet krejtë shumisa atyre janë në kek. Dhe ju e dini që ka qenë në paraburgim drejtori Nagi Krasniqi, që është antar i Lëvizjes së Vendosjes. Si ndjeni si deputeti që përfaqësoni popullin ku një departament i rëndësishëm, siç është Departamenti Amerikan për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, bën një vlerësim as pak të mirë për shtetin e cilin? Unë ndihem shumë keq, edhe pse tash e dy mandati jam, mirë po kjo në qeveri ka ardhë në pushtet me parullën se të ta luftojnë krimin dhe korupcionin, dhe ju përshenje që dita ditës është të shku lartë në lartë krimin dhe korupcionin. Më thanë, po vje dhe nga që sa nuk mund asë në paramendu, më thanë edhe të gjerat më të thjeshta, jo dhene që kam vje dhe në prezirva shtetrore, që bjen me vje dhe magjët shtetit, ato është magja, se është vaj, është mjeli, më thanë kjo të tjeshtë shqetësuese, dhe në paradisa ditve kam pas edhe në raport të ministren e tregtis, dhe ajo më hanë gjysën e aty në akt akuzave, gjysën, jo akt akuzave, po gjysën e deklaratave që ka tirë prokuroria speciale, thotë se më kanë tirë për disa nene ligjore, kur një edhim se prokuroria speciale nuk tirë për nene ligjore, sepse ka departamenti ligjore në ministrisë, mirë po e ka tirë me raportu si e pandehur për shkak të rezerva shtetërore. Dhe ja ta atë gjë nuk e pranoj këa ditë, të kese është gjithë shka e mbyllur, që nuk ishtë desh me ka në mbyllur, sepse je ministre, shka do që ndonë ministri ti je personi kryesor që do është me marrë veshë dhe ti je personi kryesor që jep urdhë. Kjo është qetësuese, po mirë po ajo nuk është shumë, ajo nuk ka dalë në vota, nuk u balla faqe me votusit. Se për mua, mu më kisharë kesh njësë më dalë para votusit, vetëmi njësë unë i kisha bëjtë të gjana. Më thonë kjo është qetësuese, sepse jo e dini kanarë në pushtet me parullë, që të ta luftojnë krimin dhe korupcionin, dhe në çdo raport, edhe raportin e progresit, kur ka dalë në të torë, më thonë raportin për vendin, ka pas qetësim për korupcion. Më thonë edhe tash dashi, ta shka ma, kryeministri Kurti duhet të dorëhiqet sepse ka dështuar në gjitha dikasterit. Departamenti Amerikan i shtrit në raportin e vetë për Kosovën këtë vit shpërfaq tri problemet më dhaja. Problemi parë lidhet me sundimin e ligjit, pra me ndikimin që qeveria, ndikimi politik është jashtëzakonisht problem, veçanti me disa ligje që lidhen do të thotë me pavarësinë e gjyqësorit dhe nevojën që të mos ketë intervenim nga qeveria. Çështja e dytë lidhet me korrupsionin, që një problem endemik i cili është nuk është duke u trajtuar vetëm pas vitit, mirë po vetëm po thellohet. Këtu s'kem që me thonë do të gjohë se vëbojmë veç një analizë kontraktimit të tenderve një burimor,
shihet sakt lidhja e shkurt mes qeverisë dhe kontraktimit me parat publike. E treta, që është pashtu shumë rëndësishme, është me të drejtat e njeriut, me mundësitë e barabarta që janë duke u bërë problem dhe me fjallën e lirë. Fjalla lirë në Kosovë është ka bëhet problem. Çdo kush që ka një zonë kundër qeverisë është ka bëhet problem në raport me qeverinë dhe këtë shumicë që vesh Kosovën. Nga raportit të aqet, a u shpërfaq realitetin Kosovë dhe se është e vështirë një stabilitet, sidomos në të tri temat kyqe të zhvillimit një vendi? Një shtetë mikë si Amerika nuk ka kur një interes me shpërfaq diçka negative për Kosovën. Në fakt, raportet historikisht, raportet e Departamentit Amerikan të Qeverisë janë të bazuar në evidencë. Aty është një presje, nuk mundet me u përshkru pa pas evidencë sakt. Evidenca tregon probleme serioze me luftën kundër korrupsionit. Në fakt, ne e kemi thonë më herët, po e thonë edhe tash, kjo qeveri ka korruptu luftën kundër korrupsionit. Në më thonë, gjithçka që lidhet me qeverinë, me njerëz të qeverisë, nuk duhet ndodhë lufta e korupcionit. Lufta kundër korupcionit, në fakt është korruptuar kjo qeveri. Ndërsa tek sundimi i ligjit pavarësia është problemi i madh dhe ndikimi.